bashkët në zbatim të ligjit për funksionimin normal të KRD-së Tiranës dhe disa qyteteve të tjera kryesore. Pas deklaratës së dieshme të shoqatës së ndërtuesve për bllokim të industrisë së ndërtimit për shkak të mosmbledhjes nga Bashkia e Tiranës e Këshillit të Rregullimit të Territorit të qytetit, ka reaguar shefi i kabinetit të kryebashkiakut Rama Eduard Shalci. Sipas tij nuk është bashkia ajo që po pengon mbledhjen e KRD-s. Kryetar i Këshillit të Rregullimit të Territorit të Tiranës ka thirrur plot 4 herë dhe respektivisht në datat 17, 21 dhe 22 dhjetor, si dhe në datën 13 janar, mbledhjet e KRD-s. Sikundër dhe jeni ndjeni, mbledhjet e tilla kanë dështuar për shkak se 2/3 e antarëve që kanë të bëjnë pikërisht me përfaqësuesit e pushtetit qendror, kanë refuzuar për pretekse të cilat burojnë nga shkaqe të mirëfillta politike. Vetëm pak kohë më pas është kundër përgjigjur Ministria e Transportit. Sipas Marin Piçoku, drejtori të planifikimit hapsinor në ministri, është pikërisht kryetari Rama ai që ka penguar mbledhjen e KRD-s së Tiranës. Ky bllokim vjen si rezultat i mungesës të përgjegjësisë të Bashkisë Tiranës, e cila ka bojkotuar dhe bllokuar mbledhjen e kësaj KRD-je disa herë me radhë. Arsyeja tashmë është e qartë për të gjithë. E bojkotimit dhe bllokimit të KRD-s nga kryetari i bashkisë, pikërisht prej faktit që ai nuk mund të imponohet me anëtarëve të KRD-s. Sot 1/3 e anëtarëve të KRD-s Tiranës formalisht njoftoi kërkesën për mbledhjen e KRD-s Tiranës sa më shpejt dhe në zbatim të ligjit.